nga jahtet më të mëdhej të botës apo jo? Po, vërtet, më themi kjo është një nga jahtet që ka një histori shumë të madhe, pasi është me pronar ex-austriak. Austriak kanë pronar të? Po. Ky është nga jahtet më të mëdhej në botë, ndërkohë ju e keni në administrim këtë? Po. Ju si kompani? Po. Ju dhe bashkëshorti juaj? Po, me gjithë punëtorët që keni. Po, patjetër. Një tim. Pra kompaninë keni tuajën? Po. Sa vjet keni që keni bërë kompaninë? Kompaninë e kemi hapur në 2015, në faktën të kurun jam bërë bashkëpunëtore, kurse im shoq e ka hapur në 2011. 2011. E kuptoni ç'bëjnë shqiptarët apo jo? Ka ikur nga Kuçova për të bërë studime për gjuhën tuaj, Silvia. Sot ka kompani menaxhimi jahtesh që ka dhe këtë një prej jahteve më të mëdhej të botës. Sa metra është jahti? 97 metra. 97 metra. Fillojmë ta zbulojmë pak pjesën e interiorit dhe pastaj dalim eksteriorin. Jahti ndodhet në portin e Durrësit, ka ardhur për të furnizuar. Dhe është shumë interesante sepse sa orë do të furnizohet? Thejnë se 3 orë. 3 orë do që të mbushet me karburant. Sa karburant merr? 280.000 litra. 280.000 litra karburant. Atëre, ky është salloni kryesor? Po. Kjo është hyrja. Kjo është hyrja dhe pjesa e dekupirja. Kjo është pjesa e të gjithëve, pra jo pjesa private e pronarëve. Po, po, eksakt. Tu janë miqtë, shokët apo dhe pjesën private do të zbulojmë brapa? Më lart, po. Ajo që është interesante ka dy pjesë qëndrimi po dashini, pra dy zona qëndrimi për të ftuarit, po Silvia më tha diçka interesante. Çdo objekt tu është një piece of art. Yeah. Pra çdo lloj objekti nuk është thjesht një abazhur, po është një vepër arti. Kjo duket që është Murano. Po. Kollaj fare. Edhe pikturat e varura në mur janë vepra arti. Pra janë vepra arti të kuotuara. Dhe më the diçka interesante që lidhej me... Përse përken në parketi është pjesa më e vjetër, e radhë, e joti industrial, sepse është sheku të 17, është një monastiri në Austri dhe është vetëm një gjë që ka ngelur vërtet originale në këtë bark, sepse gjithçka është komplet e re, e modernizuar, por kjo është një histori që e mbajtëm dhe në fakt pronari tha, megjithëse unë tha jotin do ta shesa nëse parketi do ngelet original. Pronari i parë. Imagjinoni çfarë historie. Pronari i parë ka marr parketin e një abacie të vjetër austriake, më shumë se 300 vjeçare, e ka hequr nga abacia ose ndoshta nuk di çfarë dhe e ka vendosur jashtë, po si ja kanë dhënë? Kjo ishte në vitet 2002-shin, kështu që ishte. Jo, nuk e dini si ka ndodhur. Nuk e dini akoma. Pra ky parket që shkelet këtu poshtë, ne ja duhet ecësh me pantofla që t'jeni të qartë ose zbatur. Ky dru është dru 300 vjeçar dhe ishtë vendosur jahtit për të ruajtur një lloj stili të vjetër dhe historik dhe vepra të artit janë vepra arti që kushtojnë shumë.